Koa dhe moti keq i shoqëruar me rreshje dobore dhe erë të fortë shkaktuan mjaft avari defekte elektrike në rrjetin elektrik shpërndarës të tensionit 10.0.4 kV në njësitë territoriale Trebinj, Velçan e pjesërisht në Proptisht. Me punën e bërë nga punonjësit e sektorit elektrik në përbërje të tre grupeve të punës, u arrit që në këto kushte tepër të vështira atmosferike të rikthehet furnizimi normal me energji elektrike në të gjitha fshatrat e njësive vendore Trebinje Velçan. Ndërsa, nga tre fshatrat e njësisë vendore Proptisht, që mbulon Agjencia Elektrike Pogradec, u rikthye furnizimi me energji elektrike vetëm në fshatin Slabinje Homçan, ndërsa në fshatin Homesh, për shkak të dëmtimeve të ndodhura në dy shtylla betoni, si dhe të rrëshqitjes së tokës, energjia nuk mund të rikthehet. Me masat që do të ndërmerren ditën e nesërme, edhe në këtë fshat do të rikthehet normaliteti në furnizimin me energji elektrike.